sepse ju e kuptoni shumë mirë riskun, qëndrueshmërinë e projektit, tavanët buxhetore, ju singatroni dot. Ju e dini që kontrata kishte për objekt të saj qarkun Tiran dhe bashkitë e qarkut Tiran. Nga shkresa parë deri ke 6-ta që u po përmend këtu, e keni përmendur ju dhe thoni që duhet okay nga të gjithë bashkitë e qarkut Tiran që do të jenë përfituese të këtij projekti. Janë të gjitha shkresat tuaja, shqetësimet tuaja për buxhetin e shtetit, si gardiani financave publike. Po shqyrë që e kemi njërë ndërë të komandojnë fjallën. Zotë jam e... Po, do të lutesha, do të lutesha edhe për transparencë, po edhe përse edhe e lodhur je, dhe unë... Po, unë së të thash që si e qetë, të thash që e lodhë kjo gjithë ditën. Ua, po, mi... Pra... Po, të lutëm se këto pastirë ma dashin mes natës, të lutëm. Me qetësi të ashtë zbesoj. Po, pastirë mes natës janë, kur janë.